Zjarri në magazinën e qendrës tregtare Casa Italia u lajmërua rreth orës 16:30 të së mërkurës dhe prej atij momenti më shumë se 100 forca zjarfikëse kanë punuar për ndalim për vënien në kontrol të flakëve. Megjithse vatrat duket se janë shuar, problem mbetet tymi i vazhdueshëm për shkak të djegjes së materialeve plastike dhe tekstile. Shkala e vështirësisë rritet edhe për shkak se magazina ndodhet nën tokë, ndërsa familjarët e punonjësit të sigurisë Arjan Sala kanë kërkuar të ndërhyet me shembjen pjesërisht të objektit për të hyrë brënda. Në ndim të forcave zjarfikse, gjatë orëve të natës mbërriten edhe grupet e shpëtimit të minierave. Po punojmë në pajisje specifike, sepse pa përdorur pajisje specifike për shëndetin e zjarfikës, dhe se pa mundur që pa tërë shumatë në zjarë. Më të ligjë situatën e tonë, edhe arsyeja që ne kemi marrë një optim që një punoj si shëndetin të sigurisë ndonët në vatën e zjarë. Magazina e përfshirë nga flakët është rreth 1000 metra katrorë e ndarë në disa pjesë dhe grupet zjarfikse të pajisur me bombola oksigjeni, kanë arritur të futen deri në korridor për shkak edhe të temperaturës teje të lartë.